Romani më i fundit i fatos Kongolit, Misteri i mjellmës, ka në qendër detektivin e Vilbardhe, i cili në realitetin shqiptar përpiqet të ngjasoj illullit të tij, Hercule Poirot, personazh mjaft i dashur edhe për vetë shkrimtarin. Nga çmimet e realitetit ton. Unë personalisht si fatos kam qenë dashuruar gjithë jetën time mbas Hercule Poirot. Hercule Poirot më të përsi për zgjidhjen e jetë vë dyfishtë. Dashurisë ka dhe dvogla, ja, pëse, si mërë me krimet e rënda. Karikatura demokracisë në vendin tonë është shqetësim që shkrimtari e cek shpesh në librat e ti. Politikanët kam bërë, kam dhe një kontribut të jarëzakonshëm që këtu të mos ndërtohet demokraci. Të gjithë krave, po të ndërtohet kjo që është ndërtu një karikaturë demokraci. Mungesa e drejtësisë, zhdukja e fakteve, mos hapja e dosjeve, e jetët paralele të shtetarve, duke mos mbajtur përgjegjësi, vijnë të shkruara me mjeshtri në faqet e këtij libri. Rreziku më i madh i këtij vendi, e kam thënë troç aty, është ndikimi i mafias në të gjithë fushat e jetës. S'ka përgjegjësi personale, ka edhe përgjegjësi që ndahen. Qofse dikush, qofse një ministër bën ugubete, më falë për shprehjen, atëherë ai që ka bërë ministër duhet t'i japë llogari. Rutina e përditshme e inspektorit shtehet larg ëndrrës. Ajo trazohet kur një e panjohur enigmatike, të cilën e pagëzon me emrin Mjellma, i nis një zarf të madh, ku në një letër ka fakte tronditëse. Shëmbja e shtëpisë që piqet ishte shumë domethënëse në këtë libër. Mbetet aty mbetet gjithçka simbolike. Ajo ka një aspekt shumë simbolik. Zhduke e vendit krimit në kullat 20 kaqe për betoni që ngrihen gjithandaj. Alter ego e tij është Mjellma, e cila përveç se ironizon për gjatë gjithë librit, në fund i tregon edhe zgjidhjen. Jep dorë heqen pikërisht për shpëtuar shpirtin e tij. Kongoli thot se as hapja dosjeve nuk i intereson palëve politike, madje persekutorët janë ende në poste kyçe. Ka qarqe që nuk i intereson hapja dosjeve. As kujt prej tyre nuk i ka hyrë, as do të hyrë në herë gjem këm, ato kanë gjithë shkandar. Shkrimtari fatos Kongoli që në vitin 2018, kur kaloi një sëmundje të rëndë, ka realizuar një sër veprash të rëndësishme, gënjeshtar të vegjël, kapitulli Amerikës, Stin pandemie dhe romani më i fundit, Misteri i mjellmës. Lajmi më i shpejt në celularin tënd.